Sot kemi një tëftuar special, ajo është Dante Maziteli, prezidenti i televizionit lokal, në më është televizioni parë lokal në qytetin e Barit, që tashmë ka edhe një radio. Sinjor Maziteli, bëjmë minutën e nështë. Zotë Maziteli, mirë se jetët në televizionin tonë, faleminderit për prezencën tuaj. Është kënaqësi të jem këtu me ju. Voi siete il presidente presidenti i Telebarit, televizionit parë lokal në tokën italiane. Di Telebari, si, la più antica. Po, e vërtet. Është televizioni më i vjetër privat në Itali dhe ka edhe një radio. Si, ha una radio Telebari. Signor Maziteli, da più di 20 anni ormai la città di Bari. Prej më shumë se 20 vitesh qyteti Bari dhe ai Durrësit kanë pasur raporte të ngushta. Sa janë të rëndësishme këto raporte në aspekte të ndryshme si për shembull ato kulturor dhe human. In tutti i campi, come quel del umane e culturale. Ma penso che tutto si basa sul piano culturale. Mendoj se gjithçka bazohet në planin kulturor. Në Bari është universiteti, të cilin e frekuentojnë shumë studentë shqiptarë. Unë jap mësim në universitet në Fakultetin e Ekonomisë. Asistentja ime është një vajzë shqiptare që u diplomua në Bari dhe qëndroi të punonte me mua. A lavorare con me. Ho molti studenti albanesi, così come l'Università di Bari ha organizzato anche un corso. Gjithashtu kam shumë studentë shqiptar. Universiteti i Barit ka edhe një bashkëpunim me universitetin këtu në Shqipëri dhe docentët italianë vinë të japin leksione këtu. Mendoj se ky shkëmbim kulturor është baza e bashkëpunimit. E penso che questo scambio della cultura sia la base della cooperazione. È importante quindi che questo rapporto si është rëndësishme që ky raport të konsolidohet dhe të vazhdojë. Tashmë nuk ka vetëm të rinj që vinë nga Durrësi apo qytete të tjera të Shqipërisë për të studiuar në Itali, por edhe shumë të rinj që vinë nga jugu i Italisë për të studiuar këtu, sidomos në Fakultetin e Mjekësisë, që ka bërë hapa përpara falë dhe bashkëpunimit me Universitetin e Romës. Per la facoltà di medicina che è stata portata avanti anche con la collaborazione dell'Università di Roma. Di Roma 3. Quindi è importante questo rapporto. E theksoj edhe një herë që është i rëndësishëm ky raport kulturor. Nga ana tjetër bëhet fjalë për një bashkëpunim të hershëm që nis që në fillim të viteve 1900. Periudhë kjo kur Italia dhe Shqipëria kanë pasur një bashkëpunim të konsoliduar. Consolidato di collaborazione. Signor Maziteli, diversi anni fa voi avete avuto un Para disa vitesh keni patur një bashkëpunim me Adriatic TV, një televizion lokal në Durrës. Cili është opinioni juaj për këtë bashkëpunim? Opinione di questa collaborazione. Ma noi abbiamo fatto con il mio amico purtroppo non c'è più che Miku im Lucio Albergo, i cili fatkeqësisht është ndarë nga jeta dhe që unë e quaj ambasadori im, ka bërë shumë për forcimin e bashkëpunimit mes universiteteve si dhe mes Shqipërisë dhe Italisë. Së bashku me Luçon, krijuam një edicion lajmesh në gjuhën shqipe që vërsoi edhe më tepër lidhjen Shqipëri-Itali dhe Durrës-Bari. Fatto a Bari in lingua albanese. Quindi c'era uno scambio tra l'Italia e l'Albania, tra Bari e Durazzo. Dove c'erano le notizie. Në radio televizionin tonë jepnim kronikat që na vinin nga Shqipëria, ndërkohë që edhe ne dërgonim lajme nga Bari. Ishte pra bashkëpunimi i parë shumë pozitiv në sferën televizive dhe radiofonike mes Shqipërisë dhe Italisë. La prima collaborazione di un rapporto tra Italia e Albania sul piano televisivo e radiofonico. Molto positivo. Voi avete espresso, ju keni shprehur dëshirën për të bashkëpunuar me Adrianet, një radio televizion që është hapur para disa muajsh dhe që po korr suksese, sidomos sepse është radio televizion i vetëm në Durrës dhe në kronikat e tij ka vendosur theksin në problemet e qytetit. Si, si, si noi vogliamo riprendere. Ne duam ta çojmë përpara këtë bashkëpunim. A mund të na shpjegoni se në çfarë konsiston ky bashkëpunim? Nuovo collaborazione. Ma questa nuova collaborazione consisterà nel portare avanti un progetto iniziato già. Ky bashkëpunim do të çojë përpara atë që nisëm 6-7 vjet përpara. Ai do të konsistojë në rrafshin kulturor, në shkëmbimin e informacionit mes Durrësit dhe Barit, ose më mirë, mes rajonit të Puglias dhe Shqipërisë. Ma non soltanto tra Bari, io dico tra la Puglia e l'Albania, perché noi abbiamo una televisione che Pasi i Telebari është i lidhur me të gjithë televizionet më të rëndësishme të rajonit jugor, Foggia, Brindisi, Lecce, Taranto. Në këtë mënyrë kemi mundësin të ofrojmë televizionit mik, Adrianet, gjithë informacionin e nevojshëm për rajonin e Puglias. La televizion albanese
tutta l'informazione regionale, non soltanto di Bari. Në Puglia jeton një komunitet i madh shqiptar. A do të shërbejë kjo gjë aty? È anche importante, c'è una forte comunità, come dicevo, non soltanto per l'università, ma anche molta gente viene a lavorare e ormai ha stabilito. Kjo është e rëndësishme. Siç e thash më sipër, në Puglia ka një komunitet të madh shqiptarësh. Janë jo vetëm studentët, por edhe ata që vijnë të punojnë në Puglia dhe janë stabilizuar tashmë aty. Është e rëndësishme për ta të ruajnë lidhjet me atdheun e tyre, Shqipërinë, të qëndrojnë në kontakt me atë se çfarë ndodh në vendin tuaj. Le informazioni correnti di quello che succede qui. Nell'ambiente della collaborazione tra le due, në frymën e bashkëpunimit mes dy televizioneve, a mund të kemi shkëmbim eksperiencash mes gazetarëve? La collaborazione ma io dico che voi avete un buono staff di giornalisti qui. Ju keni një staf të mirë gazetarësh këtu. Ne gjithashtu kemi gazetarë të mirë. E shoh si diçka të dobishme shkëmbimin e eksperiencave. Shumë herë ne kemi ardhur këtu për të realizuar reportazhe të ndryshme. Kur është zhvilluar në Shqipëri fjera del Levante, ne kemi dërguar gazetarë së bashku me delegacionin italian. E quindi abbiamo svolto dei servizi, abbiamo avuto modo di fare anche questo. Në këtë mënyrë kemi pasur mundësi të realizojmë këtë shkëmbim profesional mes Italisë dhe Shqipërisë, mes Telebarit dhe Adriatic Televizion. Në këtë aspekt uroj që edhe me Adrianet ta vazhdojmë këtë bashkëpunim frytëzënës. Proficua e di soddisfazione. Ju patat një vizitë në ambientet e televizionit. Kush është përshtypja juaj? È una televisione ben organizzata, con delle ottime professionalità, delle ottime strutture tecniche, mi auguro. Më duket një televizion shumë mirë i organizuar, ka profesionist, ka teknologji shumë të mirë. Ju uroj me gjithë zemër suksese në punën tuaj për ta çuar përpara këtë bashkëpunim me Adrianet, një televizion i përqendruar tek dhënia e informacionit. La cosa importante oggi è mantenere. Mendoj se është e rëndësishme që vëmendja juaj të përqendrohet tek qyteti Durrësit, tek qytetarët. Të njëjtën gjë bëjmë edhe ne në barin me Telebarin. Adrianet duhet të krijojë një raport të fortë me qytetin dhe metropolin tuaj Tiranën, sepse duhet transmetuar ky realitet jo vetëm për ata që nuk jetojnë këtu, por edhe për teleshikuesit tuaj. È importante comunicare quello che succede nel territorio per chi non vive nel territorio, ma anche per chi vive, perché la televisione locale ha una forza importante, ha un ruolo importante. Televizioni lokal ka një rol të rëndësishëm pasi përcjell informacionin lokal, informacion ky që nuk mund të zëvendësohet nga lajmet ndërkombëtare. Ka tre lloje informacionesh, ai ndërkombëtar, ai kombëtar dhe ai lokal. Ne jemi niveli i tretë i informacionit. Noi siamo il terzo livello dell'informazione. Signor Mazzitelli, qui a Durazzo tutti sanno parlare italiano. È la seconda lingua, dico. La collaborazione tra le due radio. Sono Durrës, të gjithë dinë të flasin italisht. Bashkëpunimi mes dy radio televizione mund të përfshijë edhe shkëmbim produksionesh kinematografike dhe teatrale. E teatrale? Sì, anche. Noi abbiamo con la televisione un teatro dove facciamo degli eventi culturali e. Po, sigurisht. Ne kemi në televizion një teatr, ku organizojmë evente kulturore dhe mund të punojmë për një projekt të përbashkët për shkëmbim kulturor, që do të konsistonte në ardhjën në Itali të emrave të mëdhenj të kulturës shqiptare për të dhënë koncerte tek ne, si dhe në ardhjën e artistëve barez këtu tek ju për të bërë spektakël në studio tuaja. Portare qui degli attori, delle troupe, diciamo, di artisti italiani, baresi, che possono fare delle manifestazioni qui in televisione e quindi poter raggiungere il pubblico albanese. Il tuo messaggio per l'albanese? Ma il mio messaggio per l'albanese è: tanto si è fatto. Io la prima volta che sono venuto in Albania era il 1990. Era e parë që unë kam ardhur në Shqipëri ka qenë viti 1990, pra 23 vjet më parë. Shqipëria ka ndryshuar rrënjësisht. Është punuar shumë, por ka ende shumë për të bërë, sidomos për sa i përket mjedisit. Duhet të merren në mbrojtje e pasurisë që u shërbejnë popullit shqiptar, por edhe turistëve që do të vinë të vizitojnë Shqipërinë. Është gjë e bukur të vish këtu dhe të shohësh bukuritë natyrore të vendit tuaj, të ruajtura, të mbrojtura. Importanti per tutto il popolo albanese, ma anche per i turisti che verranno a visitare l'Albania. È bello arrivare in Albania ed è bello vedere le bellezze naturali dell'Albania,
mantenute intatte, preservate, perché ci sono dei luoghi che sono... Keni vende që janë të mrekullueshme dhe duhet të vazhdojnë të qëndrojnë ashtu. Uroj që qeveria shqiptare dhe autoritetet tuaja në këtë proces së zhvillimi të përfshijnë ruajtjen dhe mbrojtjen e trashëgimisë kulturore, por edhe asaj ambientale, të cilat Shqipëria i ka me bollëk. Beni artistici, dei beni culturali e dei beni ambientali di cui l'Albania è ricca. Zoti Mazideli, faleminderit për intervistën. Grazie a voi. Faleminderit juve. Uroj të vijë sërish si i ftuar juaj dhe të kemi një raport bashkëpunimi konstant dhe të vazhdueshëm. Është i rëndësishëm për ne. Besoj, është i rëndësishëm edhe për ju. Shpresojmë që ky bashkëpunim të jetë produktiv dhe i suksesshëm. Sigurisht që do të jetë kështu. Grazie a voi.